Kjo urë ndoshta për nga përmasat dhe vlerat monetare nuk është aq e madhe, por për banorët të disa fshatrave të komunës son dhe të komunës së Roshnikut Beratit ka një rëndësi shumë të madhe sepse lehtëson komunikimin dhe transportin e tyre, u përmirëson më shumë jetën dhe jetesën. Kam kënaqësi të veçantë që të jem prezant në ndërtimin e një ure që konsiderohet një vepër e vogël ashtu siç dhe kryetari e tha, por që ndihmon shumë njerëz dhe është bërë me dashuri të madhe. Dua të falenderoj në radhë të parë forcat tona të armatosura, në mënyrë të veçantë General Dogjanin për gjithë punën që kanë bërë, energjitë që kanë harxhuar, mundin me shumë pak lekë, do të thosha, është realizuar një vepër e cila lidh shumë njerëz. Lidh 4 komunat Gramshit, 6 fshatra të Beratit, i shërben rreth 3000 banorve të një zone që me të vërtet ka qenë një zonë e harruar nga qeverisjet e mëparshme. Sot fëmijët nuk do të kalojnë më në lum për të shkuar në shkollë. Sot do të mundësohet kalimi i një makine më shumë, i një urgjencë më shumë për të pasur një shërbim më tepër. Sot 3000 banor mund të lidhe në përmjet kësaj ure modeste, por që do të shërbej atyre për të pasur një jetë më të mirë, shërbime më të mëdha. I falenderoj dhe njëherë të gjitha ta që janë përkushtuar ndërtimit të një vepre, tashmë jo modeste, sepse flasim për një vepër që i shërben plot 3000 banorve. Ju falenderit gjithve dhe ta gëzoni urën. Kam fjalë tjera për të thënë përveç se falënderimit për misionin e mbrojtjes, për misionin e brendshme, edhe për komunitetin që realisht e ka mirëpritur këtë vepër, që siç u tha është modeste, por mbi gjitha shumë e rëndësishme, sidomos për fëmijët që shkojnë në shkollë. Kjo nuk do të jetë vetmja, do të shoqërohet edhe me investim tjetër që rruga të përmirësohet në drejtim të kësaj ure, por nga ana tjetër siç e dim për rreth në Gramshit janë dhe shumë investime tjera që presin, siç shumë shpejt do të fillojë rruga Bajn Gramsh, ajo që gjithmonë ka qenë një çështje që komuniteti gramshëve ka pritur, apo investime të tjera në qendrën e qytetit, por edhe në shkolla të komunave të tjera. Pamësim. Ne, për këtë fëmijë, për mua më një orë, po për këtë mam 2 orë dhe 3 orë. Në orën 4 të darkës vin në shtëpi fëmit. Me sakrifica 2-3 herë dëshimin mbytur. Detyrimisht kemi fletu këtej për vllazërit, për komshit këtej, se nuk kalojmë dot.